Shtetet e Bashkuara do të dërgojë një sistem mbrojtës raketor si dhe luftëmie në lindjen e mesme. Lëvizja e fundit e Washingtonit vjen në një kohë që tensionet me Iranin janë përshkallëzuar. Qeveria amerikane miratoi vendosjen e sistemit të mbrojtjes raketore Patriot, që do t'i bashkohet luftëmies Abraham Lincoln. Ato tashmë kanë kaluar përmes kanalit Suez të Egjiptit dhe aktualisht polëndrojnë në detin e Kuq. Shtetet e Bashkuara deklarojnë se vendosja e pajisjeve ushtarake në rajon vjen në përgjigje të rritjes së gatishmërisë iraniane për të kryer operacione sulmuese. Më herët Washingtoni dërgoi edhe një forcë ushtarake amerikane, e cila tashmë ndodhet në bazën ajrore amerikane Al-Udeid në Katar. Në një deklaratë për shtyp, Pentagoni njoftoi se Departamenti i Mbrojtjes vazhdon të monitorojë nga afër aktivitetet e regjimit iranian. Irani ka reaguar duke thënë se masat e marra nga SBA-t janë një luftë psikologjike që po përdoret për të friksuar Teheranin. Tensionet mes Washingtonit e Teheranit vijnë pas tërheqjes së njëanshme të Trump nga marrëveshja bërthamore me Iranin. SBA-t kanë akuzuar vazhdimisht presidentin Hassan Rouhani se nuk ka respektuar marrëveshjen duke detyruar presidentin amerikan të deklarojë tërheqjen e vendit të tij nga pakti ndërkombëtar dhe vendosjen e sankcioneve ekonomike. Pas tërheqjes së Washingtonit, Irani ka vazhduar planin e tij me programin bërthamor. Madje Teherani ka kërcënuar edhe me mbylljen e ngushticës së Hormuzit, përmes së cilës kalon një epesta e naftës për konsum global.